لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصل اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد الله نفالندرايم edhe vetëm prej ti ndihmë falje udhëzim kërkojmë përshëndetje salavat gjithherë ja dërgojmë të dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam familjes e ti, shokve të ti, si dhe mbi të gjithë ata të cilët e kanë pasu dhe pasojnë rrugën e ti deri në ditën e kiametit. Besimtarët e nderuar, kur jemi duke fol për pejgamberët të dërguarit Allah të Zogjel, në kam bet me fol edhe për Zekerian dhe Jahjan alejhima selam. Qfar historiku apo qfar rëfime në tregon Allah të Zogjel për Zekerian dhe Jahjan. Prej veçurive që Allah Azza wa Jall ja ka dhuruar apo ja ka dhënë Zekerias alayhi salam është përcaktuar që të kujdeset për Marjemën. Marjemja bija e Imranit nga një familje shumë e ndershme që më vonë me lejnë Allah të zogjel do të lindë Isajnë a.s. pa babë, që inshallah kjo tema arshme kur do të flasmi për Isajnë a.s. Pra këtë privilegjë, Allah të zogjel ja përcaktoj Zekerias që të kujdeset për Mërjemën e cila që ndronte në tempullin e shenjtë apo në gjamin e aksas duke e adhuruë Allahun azza wa zogjel. Dhe prej qudirave, mrekullive, kerameteve, që Zekeriaja i pa tek Marjemja duke u kujdes për ta në gjamin e aksas, a i kërkojnë nga Allah Azza wa Jall që Allahu t'ja dhuroje një fmi Zekerias, se nuk kishte deri në atë kohë fmi. Prej mrekullive që i pa tek Marjemja, në kohën e verës apo në stinën e verës i pa pemët e dimrit. Ndërsa në stinën e dimrit i pa pemët e verës, dhe ai e mbante qelsin aty ku qëndronte Marjemja. Dhe po i thot enna leki hadha, ka po di vjen ky furnizim o Marjem. Thot Allah Azza wa Jall furnizon këtë don pa llogarit hiç. Pra ky furnizim është prej anës Allahut Azza wa Jall. Edhe kështu në këtë moment Zekriaj ju lut Allah të zogjel që Allah zogjel t'ja dhuroj e një trashigimtar që ta trashigon pejgamberin e ti, jo ta trashigon jetën e ti të dunjas, se pejgamberat Allah të zogjel nuk kanë lakmuën dunja, mirë po që ta trashigon pejgamberin e ti edhe kishte frikë që ta afërmit e ti beni Israelet mos ta devijoj në rrugën e drejt, pra ta ndjeki në rrugën e pejgamberëve. Allah thot në Kur'an, hunalika da'a Zekeria rabbe, thot prej atishit u lut Zekeriaj, e lut Zotin e ti, kale rabbi hebli mille dunke dhurrije, o Zotim, unë e kërkoj që ti mua të më adhurosh një dhurjet, një trashigues që do të më trashigon mu, qëfar trashigimtari? Dhurrijetën tajjibe, i cili ashtën i mirë. Inne këse minju doa, ti e a i cili e ndëgjën lutjen. Pra shikone në fund të ajetit. Inne këse minju doa, ti e a i cili e ndëgjën lutjen. Dhe mua më përgjigjesh. Dhe gjithherë besimtari, kur ti lutet Allah të Azza wa Jall, leta din se Allahu Azza wa Jall e ndëgjon lutjen. Bila Allahu ka të reguhe se lutjen e ka bohe me zanë të vogël, nida e në khafija, ka thonë në ajetin tjetër, është lut me lutje me zanë të vogël, jo duke bërtit, se Allah Azza wa Jall ndëgjon,
edhe urja apo zëri i vogël duke ju lut Allahut Azza wa Xhel tregon na sinqeritetin edhe për uljen dhe nevojën më të madhe që robi e ka ndaj Allahut Azza wa Xhel. Mirë po, ishte një problem të Zekerijaj. Qysh Allah Azza wa Xhel mi dhuru fëmi, kur ishte shumë i shtirë në moshë, ishte shumë i vjetër në moshë, po ashtu edhe gruja e tij e ndershme ishte që nuk lindte fëmijë dhe ishte shumë e moshuar në moshë. Dhe kjo një mësim se besimtari kur nuk duhet i hub shpresat nga anë Allahut Azza wa Xhel, ndëgjone mrekullinë Allahut Azza wa Xhel. Po, këto momente sa ishte duke ju lutë Zekerijaj a.s. Allahut Azza wa Xhel, fenadet hul me laike, wa hua qaimun ju salli fil mihrab. Dhe me leket, minje her e thyrën, e thirën Zekerijajin dhe ai ishte duke u falë, duke u lutë në mihrab, apo në vendin dhomën e ti, që e kishte të përcaktume për mi lutë Allahut Azza wa Xhel. Enna Allaha ju beshiruke bi Yahya, Allahu Azza wa Xhel t'ka përgëzue me Yahyan. Pra Allah Azza wa Xhel ka me të furnizue me një djalë, i cili e ka emnin Yahya, dhe Allah thot në jetin tjetër që as kënd më herët nuk e kemi emërtuar me këtë emën. Dhe kjo është emri i parë që Allah Azza wa Xhel e ka emërtuar hala pa lind me emrin Yahya, që kur më herët s'ka pas kësi emri, që dënë të thot një pejgamber, edhe pse e kanë mbyt, ma vonë dhe të flasmi, ashtën i pavdekshëm kështu, aludon kuptimi edhe emrit të ti. Musaddiqan bi kelimati min Allah, i cili do ta vërteton fjalën e Allahut Azza wa Xhel. Qysh do ta vërteton fjalën e Allahut Azza wa Xhel, që do tregoje se ka ardhur Isa alayhis salam pejgamber. Wa sayyida, dhe është njerë do të jetë fisnik. Wa hasura, dhe ashtën i moralshëm, i delir, që nuk anon nga epshin nga të këqijat, o nebija minë salihin, edhe ka me qenë për nga mërë prej të mirëve. Pra Allah Azza wa Xhel i ja pranoj lutjen. Mirë po, qka tha Zekerijaj kur i ndëgjoj me laqit kështu? Kale Rabbi, enna je kunu li gulam, o Zotim, si ka mundësi që one me pas fëmi, kur one jam i shtirë shumë në mosh, dhe gruja ime është sterile që nuk lindë fëmi. Allah, qka tha? Allahu bën ata qka donë, ty s'ke qenë fare, dhe te tash je, dhe Allah Azza wa Xhel bën ata qka donë, dhe nuk mundet kush mi ju përzi Allah Azza wa Xhel, dhe kjo është e lehtë për Allahun Azza wa Xhel. Dhe vërtet Allahu Azza wa Xhel në këtë mosh që ishin shumë të shtirë, të vjetër, Allah Azza wa Xhel u adhuroi fëmin e tyre Yahyan, i cili ishte pejgamber i ndershëm, shumë i moralshëm, shumë i dashur për njerëzit, ishte shumë fisnik me cilësi të veçanta edhe sa ishte fëmi, sa që të regohet dhe thuhet kur edhe fëmit Yahyan e kanë thirë që me loz, me lujt, ka thonë jo se s'jam kriju për këtë. Pra prej së vogli Allah Azza wa Xhel e ka dalu me cilësi të veçanta, si kurse edhe disa fëmi. Kjo dhuntia Allah Azza wa Xhel që i dalon prej në fëmiri e shë se kanë cilësi të çuditshme. Dhe kështu ishte Yahyaja që Allah Azza wa Xhel e daloj dhe i apranoj lutjen babajt të ti në moshë shumë të shtirë, që Allah Azza wa Xhel u adhuroj fëmin e tyre, i cili do të trashigon për nga mërin e tyre, dhe kjo ishtë dëshira e ti që mos të devijojnë të afërmit e ti ben Israelit të ndjekin rrugën e për nga mërëve. Zekerijaj a.s. ishte për nga mëri Allah Azza wa Xhel, edhe ishte njeri që shumë adhuronte dhe donte Allah Azza wa Xhel. Bile ishte njeri i cili edhe ka punuen nga dora e ti. Pra s'ka pranu që dikush t'i jape, apo t'a ndimoj njerëzit.
Për kundër, profesioni ti në dunjo ka qenë zdruk thëtar, pra e ka përpunue drurin. Dhe bile ju ka ndimu të tjerve me financat e ti. Dhe kjo një shembul, o i vëllëzër të ndershëm që ta kuptojmë, që kemi fol edhe më herët se çfarë rëndësie ka puna. Pejgamberi Allahut Azza wa Xhel ka punue për punimin e drurit. Davudi a.s. që e cekëm edhe ligjëratat e kalume, ka punue punimin e hekurit, që ka bon buroja prej hekurit dhe i kashit. Dhe kjo dinari maj vlefshëm për besimtarin, kur e punon me dorën e ti, dhe han ata që e ka punue me dorën e ti. Dhe kështu për nga mërët Allahut Azza wa Xhel, kanë qenë të pavarur, që nuk kanë dash me qenë të mvarur nga njerëzit. Dhe Muhammedi sallam ka bo doa, u Allah, bëhëm të pavarur nga njerëzit. Mosu ban të mvarur për njerëzit se pasaj kanë me mpështruhe. Për atë shka që kemi cek, Allahu ja kanë ndalu zë qatin për nga mërët sallallahu aleyhi wa sallam që të mërë. Dhe kjo një shembull për neve që edhe Zekria i ka qenë puntor. Pejgamberi Allahut Azza wa Xhel që ka punue vet edhe bile me fitimin e ti që e ka bo, i kanë ndimua edhe të tjerët. Qfar dhe projnë bëni Israelit me Zekriajnë dhe me Jahjajnë? Embisin edhe Zekriajnë, embisin edhe Jahjajnë. Pra Allah Azza wa Xhel, qka thot në Kur'an? Gjdo herë kur atinve Allah u ka dërgu të dërguar për nga merë, edhe ajo që s'ju ka pëlqej, që ka qenë kundër dëshirave të tyre, epsheve të tyre, ose e kanë përgënjështru, ose e kanë burgos, ose e kanë mbyt. Allah në ruajt, kështu ka qenë tradita e bënë në Israileve, ndaj për nga merëve që Allah Zawajeli ka dërguen nga ta, pra nga loza e tyre i ka dërguhe, pra gjdo herë kur si ja ka kon epshi i tyre, që ja ka ndalu duke i thonë që kjo nuk ban, ose i kanë përgënjështru, ose i kanë burgos, ose i kanë bit. E dy prej atinve, është edhe Zekriaj, edhe Jahjaj, që të dy i kanë bitën. Si kanë dodhë mbitja e Jahjas? Mbretja asaj kohë, dëshiron që me martua një vajzë, mirë po e kishte të afrme. Dhe Jahjaja tha nuk të lejohet mu martu me ta, pra shëriati që kanë jetu në atë ko, ta ndalon mu martu. Dhe nga mlefi që ndëgjoja e vajzë, për këtë që tha Jahjaja, tha e duhe kokën e ti. Dhe kështu të transmitohet, që ja kanë prej kokën dhe ja kanë quë në një legend parasaj deri se e ka patë mbytër edhe pastaj është martu me mbretin. Kështu pra e kanë mbyt pejgamberi në Allahut Jahjan vetëm që s'ju ka shkue për shtati epsheve të tjere. Mirë po qista shmë herët, Allahu e ka emërtua vetë Jahja që dënë të thot i pavdekshëm, edhe pse e keni mbyt, ajo është i pavdekshëm të Allah Azza wa Xhel. Dhe Muhammedi a.s. kër është ngrit në qiell, e ka pa në qiell Jahjan, që inshallah lusim Allah Azza wa Xhel që të takohemi me ta bashk në gjennet. Kjo pra historiku i shkurt që ku të flasmi për çdo pejgamber, po e shohmi se e ka pas një veçori të veçantë, diçka të veçantë që neve me na mësuaj jetën, me na mësuaj sfidat e jetës se si duhet të bëjmë sabër, si duhet të adhejmë Allah në Azogjel, si duhet të lutemi Allah të Azogjel. Pro kështu, besimtari asë njëherë nuk duhet të humë shpresat edhe të lutet Allah të Azogjel për gjdo brengë të cilën ka, për gjdo mërzi të cilën ka, pa marë parasysh, janë të mdoja, të vogla, të leta, të randa, vetëm lutja, vetëm bështetja në Allah në Azogjel ashtë ajo që u a ka letësu të gjithë për nga merve dhe u a ka letësu djetarëve dhe njerëzve të mirë të cilët vërtet e njohin Allahun Azza wa Xhel dhe din që Allah Azza wa Xhel nuk të këthen brapa, nuk të këthen duar thatë Allahu Azza wa Xhel. Pra mosu dëshpro, Allah Azza wa Xhel edhe nëse të avanën lutjen ndoshtë e kalon për një kohë për ma vonë, që se dina ku është hajri jonë,
po ndoshta e kalon për ditën e kiametit, që mas shumë ti kina nevoj për ndihmën e Allahut Azza wa Xhel, gjithëherë pra të jemi të mbështetur edhe ta kemi shëmbulltir jetën e të gjithë pejgamberëve, pra nëse jeta jonë bëhet ashtu si na kanë mësuar pejgamberët, kur s'kina me qenë të dëshpruar, gjithëherë kina me qenë të lumtur, të gëzum dhe përfundimin kena me pas të mbir, insha, të mir, insha Allah. E kuli kauli hadha, astaghfirullah li wa lakum.